Ndërkohë që procesi I vaksinimit në Shqipëri po vijon me dy lloje vaksinash, me Pfizer dhe AstraZeneca, qeveria I ka hapur rrugën negociatave për sigurimin e vaksinave ruse dhe kineze. Kreu I ri Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Shqipëri, Gerald Rockenschaub, në një intervistë për Report Televizion, thotë se OBSH rekomandon përdorimin e vaksinave që janë të regjistruara për përdorim emergjent nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Well, we as WHO primarily recommend those Ajo që mund të themi si OBSH është që ne rekomandojmë vaksinat që janë të regjistruara për përdorim emergjent nga OBSH-ja dhe për momentin kemi tre vaksina që janë të regjistruara që është Pfizer, AstraZeneca dhe Johnson & Johnson, ndërkohë që ka disa vaksinat e tjera që janë akoma në procesin e vlerësimit për të regjistruar përfshirë edhe disa nga emrat e vaksinave që ju sapo përmendët. Ndërsa shpjegon se AstraZeneca është një vaksinë e sigurt, kreu OBSH-s në Shqipëri thotë se benefitet e saj I te I kalon rreziqet që mund të paraqesë. EMA, the European Medicines Agency, they have looked very carefully at all the incidents. Siç e kemi parë, EMA, Agjencia Evropiane e Barnave, mori një vendim për AstraZeneca, ku tha që është e sigurt dhe efektive. Ajo që mund të themi me siguri të plotë është që përfitimet që vijnë nga përdorimi I AstraZeneca I te I kalojnë rreziqet që mund të paraqesë vaksinimi me AstraZeneca. Plani ambicioz I qeverisë shqiptare për të përfunduar procesin e vaksinimit në 14 muaj varet nga disponueshmëria globale e vaksinës. Well, first of all, the government has put a very elaborated national deployment. Me sa kemi parë, qeveria ka një plan goxha të përpunuar mirë në nivel të ollësishëm për të trajtuar të gjitha grupet e ndryshme të popullatës që duhet të vaksinohen. Arritja e objektivit për 14 muaj varet dhe nga qarkullimi I sasisë globale të vaksinave, sepse kemi parë që ka një lloj mungesash ose kapacitetesh jo të plota për vaksinat. Sa I përket menaxhimit të pandemisë në vendin tonë, Rockenschaub tregon se rastet në Shqipëri kanë qenë në ulje, por është gjithmonë mirë që të ketë një rishikim të masave. It's always a good idea to have a review because you can Çdo herë është mirë që nëse ka një proces që është duke u zhvilluar, është mirë që ta rishikosh procesin dhe të marrësh masat më të mira të mundshme. Rastet në Shqipëri kanë qenë në ulje, situata ka qenë në përmirësim, por siç e kemi vënë re, ka një variant të ri. Ka raste të reja në rritje në vendet që na rrethojnë, kështu që është gjithmonë mirë që të rishikohen masat dhe të kemi mundësi që të trajtojmë sa më mirë të gjithë situatën. Fundi I pandemisë ende nuk dihet, por jo gjithçka mbetet në dorë të vaksinës. Well, I think it's important to note that vaccines are not the only solution to end. Duhet të jemi të qartë që patjetër që plani I vaksinimit që është mirë që ka filluar, por duhet të jemi të qartë që kjo nuk është masa e vetme që na shërben për të luftuar pandeminë. Është një grup veprimesh që duhet të bëjmë të gjitha, përfshir masat për kontrollin e sigurisë së shëndetit publik, siç janë mbajtja e maskës, distancimi social, qëndrimi në mjediset ajrosura mirë, shmangja e grumbullimeve. Kohët e fundit ka dhe një përpjekje për të vënë më shumë në përdorim mjete të reja testuese që ndihmojnë për ta menaxhuar sa më mirë pandeminë. Pra zbatimi të gjitha këtyre masave së bashku është një përgjigje për pandeminë, por se kur do të mbarojë nuk ka një përgjigje. Gerald Rockenschaub, që për datës 22 shkurt 2021, është përfaqësuesi I ri OBSH-s në Shqipëri.